Gjermania pushtohet nga dimri në gusht. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Teksa Shqipëria dhe një pjesë e Ballkanit janë përfshirë nga rreshje shiu, Gjermania duket se po përjeton dimër në mes të verës. Qyteti Reutlingen në Gjermani është përfshirë nga një stuje pa zakon. Për shkak të shiut dhe breshërit, në Reutlingen dukej si dimër në mes të verës. Breshëri, një deri në 2 cm në madhësi, gjithashtu blokoi kanalizimet dhe rrugët u përmbytën. Sipas mediave gjermane, shtresa e breshërit në qendër të qytetit ishte 30 cm e lartë. Për të pastruar rrugët e qytetit dolën edhe borë pastrueset. Policia lëshoi një alarm rreziku, por deri më tani nuk raportohet për të lënduar apo aksidente rrugore.